Ne kishim edhe një fotoreportere shumë të veçantë atë ditë në protestë, që ka kapur ca momente pikante. Ndalemi pak të protesta për ta parë në një tjetër këndvështrim, në një kënd pak më artistik, interesant, por që kap ato detajet e vogla dhe histori që janë pas atyre detajet e vogla, e kemi së edhe në studio tashmë, na është bashkuar Ivana Dervishi, mirë se erdhe në studio. Si e pe me syrin tënd të fotoreporteres, por gjithashtu edhe pak artistes, mund ta themi se gjithmonë kap këto detajet e veçanta. Në fakt, protesta e së shtunës ishte shumë e vështirë për të parë, si që thanë dhe kolegët e tjerë, për shkak të kushteve shumë vështira në të cilat na u desh punonim. Gazi, turmat, pati një kaos ku policia vërshoj rrugët, po gjithashtu edhe shumë vështirësi gjatë momentit që protestuesit e mbështetësit e Zotit Sali Berisha po tentonin të hynin në godin me sendet që u përdorën. Le të themi që ishte një ndër protestat e vështira të cilat mua si fotoreporter më dashur ti mbuloj gjatë karrierës time edhe gjatë gjithë ngjarjeve që kanë ndodhur. Nuk ishte ndër më të vështira sepse do rikujtoja që protestat e Partisë Demokratike përpara kryeministrisë kanë qenë edhe më agresive me hedhjen e kapsollave, fishek zjarëve. Policia ka qenë më aktive në ndërhyrje në shpërndarjen fizike me protestuesit. Po këtë herë në fakt mua më pëlqejnë shumë protestat e Partisë Demokratike sepse kanë dhe personazhe shumë veçantë. Nga që mbledhin edhe persona që nuk i shohim shpesh në Tiranë, mund të jenë persona nga e gjithë Shqipëria, nga rrethet. Dhe portretet e tyre, në fakt, kam nisur një koncept për ekspozit fotografike, vetëm me portretet dhe protestuesish. Të cilët janë shumë pa zakon, për fëtyrat e zakon, shme që ne shohim Tiranë, të blokut, të sheshit, të... me gjitha të dosoja që në aspektin e fotolajmit, protesta e së shtunës përbën të fotolajmë edhe ka tërhequr në fakt dhe një vëmëndje shumë të lartë nga audienca jonë digitale në Euronews.al dhe gjithë kanalet tona. Ishte një, përshka klergimit tim në Amerikë, ishte një nga dhuratat e fundit që unë i bëra vetës. Të kemi përshëndetur në mënyrë më të mirë të mundshme. Priti Vana, se mund të ketë një protest, mund të ketë një protest tjetër javën tjetër, kështu që mos e thuaj që tani lëm të mirë. Aq më mirë akoma, për ne fotoreporterët protestat janë gjithmonë material për të eksploruar edhe për të ndjerë dhe pak adrenalin, në fakt. Mua që surë më desh vrapoja që ti largosha policis, nga nga tjetër është ajo që dhe Renaldo tha se jo gjithmonë efektivet e policis janë shumë mirë kuptues me pozicionin që ne si gazetar mbajmë. Sepse mund të mirë kuptohet turma, disi në gjitha të energjin që përmban turma, po nga nga tjetër, policia e di shumë mirë dhe tyrën tonë, se janë paka shumë në të një të të kushtë. Ka edhe nga ta efektiv, në fakt se unë duha ta them, që janë goxha mirë kuptues dhe ndihmues. Unë vetë në protestën e fundit, nëse mund ta them, më kanë shpëtuar, ose kam qenë një situatë pak të keqe për shkak të gazit, dhe kanë qenë dy efektiv të policisë të cilët më kanë ndihmuar. Sigurisht isha me identifikuar si gazetar dhe më kanë ndihmuar, kështu që i kanë të dy anët e medaljes. Sigurisht ne duhet marrim parasysh se si neve kemi adrenalinën tonë të që na merr para turma dhe gjithë situata dhe ndoshta mund të gabojmë ndonjë gjë në raportim edhe policët dhe të gjithë edhe efektivet e FNSH-s i merr para adrenalina dhe turma dhe gabojnë siç mund t'i hedhin kapsollën. Unë kam parë në fakt edhe një episod që jam shokuar, efektivë të policisë, të cilët gjuetën me gaz locielës në këmbët e drejtorit policisë të Tiranës, pasi nuk arritën do të dalonin kush ishte drejtori policisë dhe kush ishin protestuesit. Mirë, sigurisht që ka edhe rastet tila, ka edhe preashtime, por ne do t'i kërkonim policisë të shtetit ishte më mirë kuptuese me gazetarët dhe operatorët në rastet të tila protestash. Sepse janë gjithmonë mirë njohës, si kurse është Arditi në këtë rast. Një gazetar do t'i jetë mirë njohës nëse nuk i hithë një gaz. Unë pak do isha mirë njohës nda një protestuzi që më shpëtoj, kështu që i pasemi gjitha anët në Euronews, do thoja që edhe gazetarët janë në base
po aq çapkën dhe kurioz në për protesta sa dhe protestusit, prandaj ndoshta policia ka shumë vështirë bëri këtë dallimin. Dhe mbi gjitha do thoja edhe që ndonjëherë është e vështirë për ne si gazetar edhe nga vetë protestuesit, sepse kanë krijuar jo në pak raste një paknajsi ndaj mbulimit mediatik në Shqipëri, synojnë gjithmonë për protestat, identifikojnë televizionet, le themi armike në thonjza, gjë që problem se kemi në Euronews, brendi janë dhe shumë i besuar dhe nuk është se në një problematik, kemi hasë më rjera. Ne jemi shumë panëshëm në raportime dhe sigurisht është një komoditet i shtuar për gazetar. Ndërkohë që ti flet, Ivana, në përshojmë disa nga fotot e shkerpura gjatë protestës. Unë do të them se cila ishte fotoja ime e preferuar nga protesta. Unë e kam një ide, në fakt. Ishte ajo foto ku ishin dy bishta flamushë, në fakt ishin bishta kazmet të vënat e flamujt. Dhe pasi mbaroi gjithçka ishin lënë diku në një mur dhe aty lexonte festa vazhdon. Ja, është fjala për këtë foto. Kjo foto është fotoja ime e preferuar. Nuk e di për ty, cila mund të jetë fotoja e preferuar. Ne shpërndam gjithsesi këtë në fakt në rrjetet tona sociale pasi ishte shumë e goditur. Në fakt, sa herë jam e për protesta, sigurisht bëj detyrën time si fotoreporter duke marrë ato fotot që i duhen publikut për të informuar dhe pastaj pjesën tjetër çliroj pak veten dhe përpiqem të bëj kështu asociacione të këndshme që ndonjëherë bëhen edhe më virale se vetë mbulimi, nga që Shqipëria ka aq shumë portale dhe aq shumë media, edhe gjithë shkojnë te lajmi i dukshëm, edhe besoj që duhet një sy tjetër që të marrë përsipër këtë lajmin e padukshëm që në fakt nuk do të asëpërbën asë lajmë, po është jeshtë një... Një këndvështrim tjetër më artistik i protestës. Po, një gjithika. Cila ishte fotoja jote e preferuar në protestën? Gjithashtu është e preferuar e ime, dhe mund të shikonit busjeshtë të tjë momenti që po e shkërbja. Isha okej, okay, I got this. U boj një foto e mirë. Foto e tjera, në fakt, nuk janë veçanërisht të mija, përshkak se... Një fotoreporter tjetër, i quajtur David Hardy, kontriboj në fotolajmin e ditës në Euronews gjatë shtunës. E falenderojmë edhe David që është në çdo protest duke kapur dhe ai momente shumë interesante. Ne gjatë kësaj proteste kemi pasur edhe një tjetër person që rrinte sa në një cep në një cep tjetër të protestës, ishte Renaldo Saliani, nga kjo dëshira e madhe për qenë pjesë e protestave gjithmonë, pavarësisht se tashmë nuk është më gazetar terreni. Nuk e Ivana mund të ta shpjegoj. Që Renaldo është në çdo protest apo në çdo aktivitet mediatik, është politik, por që mediatik që duhet mbuluar, kështu që nëse do të mungoj Renaldo, atëherë duhet shqetësohemi. Dhe është çuditërisht në çdo lidhje të drejtë për drejtë të ardhit. Kalon aty nga pas. Kishte disa foto të veçanta që mund t'i shohim edhe në rrjetet sociale të Po, te Instagrami i Euronews-it janë ato fotot. Po jo, Ivana mund ta shpjegoj këtë ndjesinë që kur ka protesta apo ngjarje të tilla, sa do të duash ta shikosh nga televizori se ç'të bëhet një. A Ivana? Një këtu edhe duhet të dalësh, nuk të rrjet. Të shtunën nuk e kisha që t'isha në punë, po çdo ditë protestë është ditë pune. Jo ditë pune me legjislacion, po ditë pune që s'të lë krimbi dhe duhet të dalësh pa tjetër, sepse do t'jesh aty për t'a parë vetë me si të tu. Ne gazetarët jemi shumë kurios, mbi gjitha edhe për misionin që t'informojmë publikun, po më bështetësit tanë, ndjekësi që kemi në rrjetet sociale, ne në fakt ishim live gjatë gjithë kohës në Facebook, po unë tentova disa herë të ishim live dhe në Instagram, që kërkon një prani fizike në protest. Dhe patat pa mundur të vazhdoja live-in dhe në basë gjithë audienca jonë ka arritur të ngjoj mua që kolitëm vazhdimisht dhe vazhdimisht, dere sa u bëgë atje pa mundur dhe na u desh të largoheshim. Me gjitha të ishte shumë interesante të gjosh dhe këto sinkronet e pa marra të protestuesve, të cilët nëjëherë në për protesta në djerin dhe atë mlefin jashtë do kamerë, edhe flasin të gjëra që realisht bëjnë të mendosh që kjo është Shqipëria, kjo është populli, kjo është paknajësia, ose qoftë edhe lumturia në rastet caktuara gjatë protestës. Edhe unë pata paknajësinë, ashtu si kurse edhe Renaldo, t'i shëjojmë ditët e pushimit duke qenë më afër njerëzve dhe duke u informuar për Shqipërinë nga një këndvështrim tjetër. Ndërsa unë që shihja gjithçka ndodhte
si në studio ashtu edhe në televizion, ju një zëllbenja, keni shkëlqyer, kështu që faleminderit për punën që keni bërë. Kemi mbërritur kështu në fund të kësaj pjese në Mirëmëngjes, do të shkëputemi vetëm për pak çaste dhe do të kthehemi në pjesën e dytë.